Kostoja e këtij deri tani, domthonë që po e shohim në këtë gjendje, ka arritë vlera maksimale ti ofër 20.000 euro komplet, domethënë me investimet edhe me vlerën e Nissanit. Mbrapa me ty po një Nissan Patrol, Y6-i, viti prodhimit 1998, motor BMW-s M57, ndrrusi shpejtësive BMW-s E60, 6 shpejtësi. Momentin që e kom pranu këtë Jeep ose këtë Nissan, u kon gjendje jo të mirë, po vullneti i madh dhe puna që me djenin teme që e di për këtë Nissan, do më thonë ka bo që kjo me dojlë qëtu si ashtë. Restorimi është bërë komplet, do më thonë është ndo kabina nga shinat, ne e thëjmë shina do më thonë, u ndo komplet, u varit ku ka post nevoj do më thonë në vendet ndryshme ku ka kopë dryshki, u varit, u bëj zëlimi komplet, zalitja shinit, në gjyrosja tropit, ndrimi i gumicave tropit, amortizimi, e gjithë shka që e nevojshme mundru është ndru. Ky projekt ka marrë kohë diku rreth 6, maksimumi 7 muaj për me punë gjendjes që është tani. Kostoja e këtij deri tani, domthonë që po e shohim në këtë gjendje, ka arritë vlera maksimale ti ofër 20.000 euro komplet, domethënë me investimet edhe me vlerën e Nissanit. Kë jam krenor që këtë sport e kom nisë me Nissan Patrol. Unë i vetmi Jeep, domethënë që e kom dosht edhe e praktikoj për këtë sport. Jo vetëm unë, por janë ndiku 70% Kosovës, domethënë që e dojnë këtë mark që është i qëndrushëm shumë ndaj terreneve malore, për sidomos për off-road. Interesimi në qytet, domethënë, jo vetë Suarek, se unë ta kom bëhet për momentin është Nissan që vozitet në rrugë asfaltore, domethënë shumë rrugë normale, si kërë normal është, se dëshira ime konë ta kem një për off-road edhe një për rrugë normale. Kër kalojnë për rrugë është që di, domethënë, që është një makine vjetër, me punën që e kemi bo, ka dojnë disha shumë e bukur, në gjyra është shumë që bjenë sy, domethënë shpejtësia është e mirë shumë, dhe komuniteti është tepër stabil.